Mbetemi tek sporti edhe minutat e mbetura në program, do t'ja dedikojmë këtë herë volejbollit Aulona. Do t'ja dedikojmë vajzave të volejbollit Korçës sepse e meritojnë me plot gojë. Kanë bërë një fazë finale të play-offit të shkëlqyer, kanë mundur një skuadër shumë të fortë si Tirana që ishte mirë investuar, por mbi të gjitha atë suksesin dhe kupën e kanë ngritur përpara mira tifozësh dhe kjo besoj është gjëja më e bukur që mund të themi. Kemi arkitektin e skuadrës Skënderbeut në studio sot, profesor Orlando Kojen. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Kënaqësi të kem. Faleminderit. Jo afër fushave tani, po edhe këtu në studio, profesor. Po, jeni shpesh. Në fakt, është titulli i dytë në 3 vite, mos gaboj? Jo, unë tash kam 2 vjet që kam ardhur. Jo, flas për Skënderbeun. Për Skënderbeun, po. Për Skënderbeun. Kështu që është një titull i kërkuar, i merituar, i luftuar shumë. Po, po. Dhe programuar. Edhe që duke që lave dhe ato pishmanet e sezonit kaluar, profesor, që ishi të afër shuko në finalen e 5. Po, pra, me sa duke të anjë to. Por tereni në Korçë duke si kur është fantastik përse takon volejbollit, së mos të këvajzat. E thonë po thuaj se që të gjithë, për mënyrën se si ishë investuar, për mënyrën se si popunohet, dhe pasaj dhe rezultatet vinë edhe i shojmë. Profesori e ka këthyrë në kështjel palatin e sportit e tjenë Korçë, që nuk vjen, nuk fiton do të njëri atje. Gjithmonë e kam thënë që sporti pa publik është, dhe më thënë, është i pak i trishtëm, edhe atje në Korçë kemi atë avantajin që palatin mbushet gjithmonë plot, kemi atë entuziasmin, edhe ajo na sjell edhe atë energjitë e rëndësishme për këto finalet. Pastaj, përsa i përket gjithë strukturës, është e vërtet që gjithë punojnë për skuadrën, kemi një organizim, e fillojmë organizimin që në Korrik, më dhënë, kjo është investuar për këtë skuadrë që në Korrik, më dhënë, është, unë i kam pikasur dhe i kam djekur këto blerit që në fillim vetë. Nga ka qënë kryesisht këto blerit që janë bërë? Duja nga Venezuela. Nga Venezuela. Që nuk është një vend që ka volejbol. Janë lojtarë të rëndësishme tani në ekipë ato? Tani ato janë dy kryesorë, se në të dy kupat kanë fituar MVP. Dhe po vinë nga një kurikulum, dhe më thënë, i pa njohur. Kështu që për vende si jonit është në volejbol, që nuk kemi shumë lekë, duhet të zbulojmë. Të zbulojmë. Të të ndërpres vetëm për pak, profesor, le të shijojmë dhe njëra ato emocionet e pikës të fundit nga gazetari, ka bërë një video gazetari Rvim Baku, edhe e kemi edhe këtu në tablet, nëse mund të ndjekim pak edhe me audio. Po, pra, edhe ky është momenti, ku shikojmë, oke, edhe ku shikojmë edhe stadiumi që është plot, dhe kjo të regonë më smiri këtë moment. Ja të ke kemi, ja, e kam këtu të tableti për bashkë në audio, në di që pak. Shikojë pak. Kam bukur se të shnosh pikën e fundit kampionatit me saj që profesor, 3.500 tifozë. Shumë plot, të shikojnë i pak. Dhe aty ka, unë jam i bindur më shumë se sa në stadiumin e futbolit. Po, po. Kjo është pak me sigur, se unë i kam ndjekur edhe ndeshjet e futbolit. Dashurin që kanë tifozët e Korçës për volejbollin e pasqyrohet më së miri në stadium atje. Edhe ishte përblyer. Kam përshtypjen. Kanë marrë dhe rezultate, sigurisht tifozët duan rezultate. Si ka qenë këto 3 vite, le të themi, puna jote në Korçë? Ke lënë Amerikën për të rikthyer në Shqipëri dhe nuk e bë peshman besoj. Jo, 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 jam shumë i kënaqur. Unë lash Amerikën edhe për arsyet e babait që ka qenë i smur dhe tha, unë tha duhet vdes deri në tim. Më fal pak,